أكبر فوق كيد المعتدين. Po në ditë kiametit çka bën më radh? Kur thot Allahu Teala se cilit prej krijesave drejta prej njerëzve, Allahu Subhanahu wa Taala 50.000 vjet s'ka më fol hiç robërve të vet. Hiç. Kollaj gjuma me thon 50.000 vjet, veç kujtone 50.000 vjet, 2 milë mbi kokë, 2-3 kilometra e kije mbi kokën tonë dhe dillin, edhe Zoti s'po të fol. Allah Subhanahu wa Taala nuk të fol. Edhe fillon më njerëzit, atëhet vjen mend, u qosha sahabat dinga dan këtu ngu muzikë të madhe. Pse më ngu Kur'anin në ngojsha muzikë? Hoxha po ka haram muzika, po njëri pa thon me krua hajtë se bën. Edhe sa cigarën thëke hoxha haram cigarja, po një hoxh qefer që pike cigarën thëke me krua, hajtë ti vazhdo. Vjen mend krejt atë ditë, a thu Allah tash ka më thon. Njanin pa thon mu në fush Kosovë, ruju se haram cigarë, haram e keni cigarën vllazni. Haram e keni muzikën. Atë ditë kam iran men 50.000 vjetë kur të rrini keni me menu. Edhe që ata që ju kanë leju, edhe që ky që pjo thët, Allah edhe pejgamberi sallam i kanë dalu. Edhe kime net me menu, qysh më runë si falsha namazet, qysh më ka lejeta, shkojqa mirësha kreditet bankës, e me feben, motra tona kanë me menu, pëse si kom mullu unë e shamin, pëse si kom bu shamin, pëse si kom bullu flokët e mija, trupin tëpë. 50.000 vjetë. E mas 50.000 vjetë, Allah Taala fillon më ju fol, po është i dhënum shumë. Yawma ghadabil akbar, dita e idhrimit madh është ajo ditë. Qëtë Allah që pja thirim emnin për çdo ditë, 5 herë ditë, alhamdulillah keni bo xhamin, Allah ju shtofti ja rabin xhamin. Qëtë Allah kena me thirë në ditë kiametit o petë, qyshe kem thirë në dynja, Allahu Akbar, që kjo ka me dëshmu për ne ditë kiametit, kena me thonë o Zot, ty të kena përmen, ty të kena njoft për Allah. Dhe Allah Subhanahu wa Taala na i ka lënë dëshmitar në këtë dynja, dëshmon për ne guri, dëshmon për ne druni, dëshmon për ne gjini, dëshmon për ne njëri, dëshmon për ne çdo gjallës e Allahit në sipërfaqe tokës ka me thonë, o Allah, që ta emnin të kanë ditë edhe të kanë thirë, 5 herë në ditë. La ilaha illallah, Allah i na takoft me Allah. Atëherë Allah Taala i pyet, ju që më keni thirë mu, a keni rënë sejdë dhe Zotit juj? Po ja Rab. Dhe këtë muslimant janë aty, po edhe munafikt janë aty, edhe dyftyrshët janë aty. Që ata që kanë marak me letër njoftim me thonë, po muslimon jam uneve që jam kundo shamiz në shkollë. Zbanë zotni me hin shamia, na jam i shtep na ek, zbanë shami. Edhe qaj munafiki, aty ka më konë ditë kiameti. A nuk e njofti palë më ndrumi Rasulullah s.a.s. gjamit vetë, që kajti për pejgamberin a.s. se nuk kanë supet e saja, për me majtë hytbën Rasulullah s.a.s. Pse e prëni sahabin një minber 3 shkallë, dhe kur dojmë me dojmë minbera 3 shkallë në gjami, kiameti krisës, dona 3, dona 15, si Firaoni, nalt me hypë, nalt, sa ma nalt me hypë hoqa. S'pa dona me po, 3 shkallë dhe sënnet, 1, 2, 3. Pse se kanë super Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, palma kajtë dhe sahabat janë një të zandin. Si kur vorba, si kur zani i tengjerës kur zini, po njët një zanë gjami, s'pa din sahabat që ka bo, për kajtë, atë që kanë mendja druj prejmë që ka. E zbriti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zbriti për minberit, shkoj dhe e vudorën për mi palmë dhe i tha, e lusë Allahin më kam prej palmave gjennetit dhe shujti. Subhanallah, asë si palma musliman të sodit sot s'jan me lyp më taku me Resulullahin sallallahu alaihi wasallam. Doj kënë supet veta me pas pejgamberin alaihi salam, nas dojnë në trup tonë një sunet Resulullahit me pas, në ftyrë, në trup, në tesh, namaz, në ibadet. Hez
librin, as një hadis pejgamberit a.s. As një sunnet s'don me mbrojt Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë i thotë Allahu Ta'ala, hajdeni me ranë sejdë. Dhe kret, Allah në amon soft ja rab, atë sejdën vendimtare në ditë kiametit. Që ajo është vendimtare. Dhe atë sejdë s'kan më mund me e ba përveç ata të cilët e kanë të shtrum vetin me sejdën këtë dunja. Dhe kërë thotë Allahu Ta'ala, shkoni në ruku dhe në sejdë, kret shkojnë munafikve nuk ju shtremohët shpina, i rog beli i rog atëne. S'ka më me mashtru, si kur që pi mashtru njest me letër njoftim këtë dynja, dhe unë jam musliman, se e mbo sydetën e. Edhe unë jam musliman, se e kom bajramin, ama e luftoj shamin, e luftoj mësim besimin, luftoj dinin, e shaj. E jo t'ja vla jam është prej sodit mi grah rik fers. Si gjenis ka harami me nal një trak, me vun, fana, kamën, edhe me mshu rik fers. Që rik. Ama e më konë me femën, kom pas letat hazën në bank, me shku me marë kamat, ama muzikën, CD-n, kasetën, cërtë se mërtë se hek e vlaja. Sot këtheju Rabbel Aleminit. Sot. Mas pari bënë të ubën para se më tarë dekë. Isë dim, asë njëni kur në vjem vdekë. E qëshu në më këthyri i këfels, të ubën më ba, para se më tarë dekë. Më pëndu sinqerisht Allahu Ta'ala. Dhe Allahu Ta'ala, alhamdulillah, në ka thirë. Ja, ejuha alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. O ju që keni besu, bani taubet e Zoti ju, taubet e sinqert, këshilus. Me marë i bret njerëzit me thonë, subhanallah, që ky njeri, apëshe, deri dje o kon hajnë, o kon muzikant, deri dje o kon zinaqar, deri dje o kon kur në sejtë s'ka qitë kryt, o kon raki gji, ka rreh grue, fmije, o kon belaja ma halës e qytetit, po sot o bo shambull, e gjenë në gjami, e gjenë të parin, gjdo pun të ibadetit. Dhe Allah të ka thirë, o ju që keni besu, këtheu një Zotit. Zotit për thirë, hecë, o robe jam, hecë. La ta kënatu min rahmetillah, Allah për të thëtë, mos humb një shpresën në rahmetin Allah, hecë. Qësh më shme bo, shumë të letë e ki, ceremonit veçantë, s'ka të ubja. Që mu tutë, kujtën se ka ceremonit veçantë, hoqë, du të mi mledhë, hoqë allare, me shtru të darë, kërësë edhe për bëjtë të ubja. Jo. Kërkuj më si kalzat që ke banë të kalume, se është shumë gabime matë të ne, që ka thënë, Allah e pedi Zotin e ta di edhe robi, hoqë, në kërëm kërë kom bo që shtu, jo kërkuj as hoqës, as haqjis, as shpis, as vlajt, as kërkuj më si kalzat që ke banë. Allah e dim ta kam sherë, mshile me goj, Allah i ta falë nëse e lip faljen. Kullu ummeti muafa, ka thëmë mësëm, këtë umeti imi ka të falë me gjënohat, illa l-mujahirin, përveç atyne që i shpaliosin ato. Thanë, kushen ata ja Rasulullah, kushen mujahir, me rë. Tha Muhammed a.s. jenë ata që bëjnë gjënohën natën, Allah ja ufsheh, ata qorën sabah dhe thajra, di që kom bo prapë, kuku, që kom bo me njonën, ose me njonin. Zotë ja ka fsheh, ky kalzën që ka bo. Ditën shkon bën zina, shkon natën ju kalzën ju livdohet, shokva, di që kom bo sot. Kom ma një, këty në Rabbel Alemini si ja u falë pa të ubet posaqme. Shile. Gjënahin, ke bo mbylle. Allah i ta kam lusë, kanë pa, mos e shpalos. Dhe sot këthejo Allahit dhe kërko të ubën, pendo dhe thuj, o Allah, astaghfiruka wa atubu ilejk, kërkoj falje dhe pendohëm këthejmë të ti. So pa qara arabisht, thuj në gjuhën tonë dhe që shtanin zemra, se Allahu e dit zemër tonë që vërtet je pendu sinqerisht dhe zdon më mu këthuja. Hajde në gjami, jo hojë, së përvin gjami, pëse së përvin gjami? Valla bre hoqë, kur pasha, te të një farnjeri o hinë gjami, dere dje ku shokone, tash me tëne me hinë,
Zduoq, çfarë arsyetimi? A deri dje kur jepshin ndihma mas luftës, kur s'ka dal prej rendit ndihmave me thonë që ky pis si ton rendun e zvimi marr paketën e ndihmave. Mëse rrit mendën, se shumë shpejt Zotit qep për toke që shika qetë shumë para teje. Si t'ka dhonë Allah i rizq, mëse rrit mendën me shku mas rospijave, mas rakisë, mas haramit e vendeve të këqia. Si t'ka dhonë Allah i Zot mirë, shfrytzo për Kur'an, jo për muzikë. Si t'ka dhonë bukuri, motrës tonë, le ta shfrytzoje për halalin e vetë, jo për haram. Si t'je frajer i heshëm, le t'knaqën muslimën të këqyrë dhe bën davetin, se si e më i heshëm se Jusufi a.s. që ju shdon gjysma bukuris ummetit Adamit a.s. Gjysma në bukuris në vete ka pas njëri ma i bukur. Në për kur e thiri zonjusha e Egjiptit, hec zonja kur e thiri, hec këtu wa qalet hej teleke, hec se une po du me ty me bo zina, ti e robi jem, unë jem zonjusha jote, gruja zotris, Azizit. Qala ma'ad Allah, tha Allah i mërujt, o Zot më streho, o Zot, inni akhafu Allah rabbal alamin, unë i tut në Allah i ta Zotit bot në ve. Allah